Një nga tre personat e shpallur në kërkim nga policia për vrasjen e dy fish të ndodhur me 30 maj në Kurbin është arrestuar në Koder Kamës. Ilir Gjepa, i person me precedent të mëparshëm penal, u prangos mes natën në së shtunës pas një operacioni mes policisë e Tiranës, Kurbinit e Lezhës dhe drejtërisë e forcës e posaçme operacionale në drejtërinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Pas disa ditësh ndjekje, policia arriti të lokalizojë vendodhjen e 33 vjeçarit të shpallur në kërkim, duke kryer me pas operacionin për kapjen e tij. Sipas burimeve, Gjepa ishte fshehur në një apartament në Koder Kamës, ndërsa kishte vetëm 3 muaj që ishte liruar nga burgu pasi kishte qenë i dënuar për një grabitje. Krahas përfshirjes në ekzekutimin e biznesmenëve Bujarlika dhe Pavlin Gjergji, për këtë shtetas, gjykata rrethi gjyqësor Kurbin kishte dhënë masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, vrasje me dashje, mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje, pasi në 15 maj 2020 në lagjen numër 4 në Laç ka plagosur me armë zjarri shtetasin Zef Marku. Materialet hetimore u referuan në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kurbin për veprime të mëtejshme, për veprat penale në ngarkim të tij, vrasje me dashje, kryer në bashkëpunim, vrasja mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Në kërkim për ekzekutimin e dy biznesmenëve në Kurbin janë dhe Claudio Përkola e Elson Alia.